Izraeli njoftoi se është duke shqyrtuar një përgjigje të fundit të Hamasit ndaj planit të armpushimit në Gaza, të paraqitur nga presidenti amerikan Joe Biden në fundin e muajit maj. Reagimi i Tel Avivit erdhi pasi udhëheqja politike e Hamasit pohoi se kishte kontaktuar me ndërmjetësuesit në Egjipt dhe Katar mbi idet që ai ka për arritjen e një marrëveshjeje. Deri më tani, grupi islamik palestinez kishte insistuar tek përfundimi i luftës dhe tërheqja e plotë trupave izraelite nga Gaza. Izraeli thot se do të pranoj vetëm pauza të përkohshme në luftime derisa të eliminoj Hamasin. Një zyrtar palestinez që ka informacione mbi negociatat i tha BBC se Hamasi nuk po këmëngul më për një armpushim të plot në fillim të planit me tre faza. Një deklarate përbashkët nga zyra e kryeministrit izraelit dhe Agjencia Izraelite Inteligjencës Mossad nënvizon se ndërmjetësit i kanë përcjell ekipit negociator izraelit vërejtjet e Hamasit mbi marrëveshjen e pengjeve. Izraeli po vlerëson vërejtjet dhe do të përcjell përgjigjen e tij, thuhet në njoftim. Ky zhvillim vjen në ditën kur grupi libanez Hezbollah pohoi se ka lëshuar mbi 200 raketa në drejtim të disa bazave ushtarake në Izrael, si përgjigje ndaj një sulmi ajror të shtetit hebre që la të vdekur njërin prej komandantëve të lartë të grupit. Sulmi nga grupi militant i mbështetur nga Irani ishte ndër më të mëdhenjt në konfliktin disa mujor përgjatë kufirit mes Libanit dhe Izraelit.